Jam të fal, e kum lexu Elhamdu lillahi rabbil alamin surën edhe kum thon Allahu Akbar por me ra në ruku. Mirë po kum harru me ra në ruku. Edhe jam ra drejt në sejdë, se kum harru me ra në rukune. A ndodh kjo ndodh njerëzim. Kur e ra në sejdë, qysh e ka në sejdë? Subhan rabbiyal a'la, to ka kujtu, nuk e kum ba rukun. Qysh je këto? Drejt ngritësh të rukuja, për shkak se ke harru, edhe vazhdon rukun. Për shkak se ke harru. Qysh je kanë? Në sejdën e parë kthehesh, në sejdën e dytë kthehesh. E vazhdon rukun, tani semi Allahu liman hamide, tani vazhdon me sejdët. Kjo është kur të kujtohet në rekatin e parë. Tash po thona që i na dal në rekatin e dytë. Unë po dalnina për me të kjo është rekati i parë. Tash unë jam dal e kum kry rekatin e parë, e kum harruar rukun, tash jam dal në rekat dytë. Po livriti kështu për me ta bëj më qartë. Tash jam në rekat dytë. Tu e lexu Elhamdu lillahi rabbil alamin, më kujtohet që në rekatin e parë kum harruar rukun. Atëherë çka baj? Kthehena qysh jam të lexu Elhamdu lillahi rabbil alamin, kthehena në rekatin e parë. Që unë po dal knina për me kon më qartë. Në rekatin e parë. Kthehena drejt në ruku. Qysh jam kanë të lexu Elhamdu lillahi rabbil alamin në rekatin e dytë, më ka kujtu krejt drejt kthehena në ruku, në rekatin e parë. Për shkak se kum harru, tani semi Allahu liman hamide, tani dy sejdë. Tash shembull tjetër. Jam në rekatin e parë kum harru rukun. Tash jam dalë në rekat dytë, e kum lexu Elhamdu lillahi rabbil alamin, jam të lexuar në sura Qul huwallahu ahad. Tash më ka kujtu. A kam drejt hala më kthy në rekatin e parë të rukuja ku kum harru? Po çysh je të thon Qul huwallahu ahad, kthehesh në rekatin e parë të rukuja. Kjo për dini që është bësh për shembull, rekati i parë i dyti, por me kanë më qartë me ty, nuk ka nevojë kështu me ec, mos të keq kupton dikush. Domethënë, kthehesh në rekatin e parë. Ta shembulli tjetër, jam në rekatin e dytë, në rekatin e parë kum harru rukun, në rekatin e dytë e kum lexu Elhamdu lillahi rabbil alamin, e kum lexu në sure. Tani kum thon Allahu Akbar. Në momentin që jam ra në ruku, në rekatin e dytë, tash më ka kujtu, wow, unë në rekatin e parë pas në harru rukun, që me bo? Masun kthehesh. Masun kthehesh, për shkak se kem rri me rekatin e dytë, në qatë pozit ku ke harru në rekat parë. A çka ndodh tash? Tash ndodh rekati i parë, hjeket krejt. Thu se nuk e ke bo heq. E vazhdon tash ti rekatin e dytë, thu se ky është rekati i parë. E qartë? Gjithmonë me këto. Kem rri në qatë pikë, për shembull, ke harru rukun, ki drejt më kthy gjithmonë të rukuja që e ke harru, edhe me vazhdu normal. Deri të më rrish me rekatin tjetër, në qatë pikë ku e kanë. Atër masun kthehesh. Edhe tash e vazhdon, thamë edhe njerë, tash i ra në ruku, tash të ka kujtu, tash masun kthehesh. Atëre, bjen rekati i parë komplet, e vazhdon rekatin e dytë, thu se ky është rekati i parë, tani ngritesh në rekatin e dytë, tani e ban uljen e mesme, tani, kur vjen punat e selami, tash, a me ba sejdët e harresës, a me i ba, duhet me i ba sejdët e harresës, për shkak se ka harru, kur me i ba para selamit. Do me thonë, e thuhet e khijatin, salavatet, edhe i ban dy sejdë. Tani jep selam. A ban kjo? Ban kjo. A ban mas selamit, e thuhet e khijatin, salavatet, duat, jep selam në djatë, i ban dy sejdët e harresës, tani ngritesh për dytës, edhe tani jep selam në djatë dhe në majtë. A ban kjo? Ban kjo. Cilën do që të bajsh, është në rregull. Kjo forma e dytë, është më e mirë, do me thënë, bërja dy sejdëve të harresës pas selamit në anën e djathtë, nashta është më e mirë për shkak se janë bashku paksimi edhe shtesa. Do të thonë ti ke harru diçka, ke paksu diçka në sale, që normal do të më bë sejdët para selamit, mirë po ti të në ke shtu diçka, e ke fal gati edhe në rekat komplet plot, por me su gabimin, e ke fal gati edhe në rekat, do më një grumbullu edhe paksimi edhe shtesa, kështu që e ban pas selamit. Wallahu alem, cilën do që të bajsh, është hajr. Do me thënë, ose i ban dy sejdët para selamit, ose dy sejdët mas selamit, cilën do që të bajsh, është hajr, po besoj që është e qartë. Allahu azza wa jall na baf dobishëm për njerëzit. Thot Allahu azza wa jall, wa amma ma yanfa'u nasa fa yamkuthu fil ard. Ajo që ju ban dobi njerëzve, ajo jetë në tokë. Kështu që merru me ata e cila ju ban dobi njerëzve. Lutem Allahun azza wa jall na baf dobishëm kudo që të jem.